me kapele dhe syze dielli për të shmangur mediat. Nënkryetari I partisë Lirisë Petrit Vasili u paraqyt në Prokurorinë Speciale mëngjesin e kësaj të premteje. Ai qëndroi për gati 2 orë përballë dy prokurorëve, Sotir Kllapi dhe Arben Kraja, për të dhënë shpjegime lidhur me çështjen e lobimeve të Lëvizjes Socialiste të Integrimit të vitit 2016 në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E megjithatë, diçka e tillë u mohua nga deputeti Vasili, I cili u treguaj rezervuar. Ka qenë ish-deputeti demokrat Halit Valteri qershorin e vitit të kaluar, ai që kallëzoi Ilir Metën, asokohen në detyrën e presidentit, së bashku me kryetaren e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhi. Ditë më pas, Valteri paditi edhe 7 përfaqësues të tjerë të LSI-s, përfshirë këtu edhe ish-ministrin e bujqësisë Edmond Panariti. Ai I akuzon për shpërdorim detyre, korrupsion, fshehje dhe mos deklarim parash dhe pastrim të tyre. Pikënisjen e kallëzimit, ish-deputeti është shprehur se e ka patur nga artikujt e revistës austriake Kronen Zeitung, sikundër edhe Mother Jones, që kanë publikuar fatura me vlerë deri në 700.000 dollar për të lobuar përmes një kompanie nga Kipro, e cila nga ana e vet do të garantonte pjesëmarrje në ceremoninë e inaugurimit të ish-presidentit amerikan Donald Trump.